Queen of Hill, Carlos, Neymar. Here we go. Same all over the world, mate. Different streets. Same dream. Steady Eddie. Nothing rattles you, does it? Roberto Carlos. Legend. Well, maybe I'll play for Real one day. Oh, yeah, right. And you'll never take a free kick like me. Alexander, vem jogar com a gente. Premier League, Premier League. What's he saying? Is there anyone who doesn't know who you are? Danny Williams, big championship star. Renan, fala pra ele jogar com a gente. Hey, you need to play. He's not on my team. And he's on my team. All right, fair enough. Time for the Williams to take you kids to school. I'm going fast. I'm a fool. Opa! Boas, canalha! Estou mal! Boa. Body bully. Whoa. Hey, this field would say. You should have already come. Not good. I feel with me, hide there. Save one over there. Cool. Shit. Blue image. Boom, bitch, three good luck. Felipe. Ela borrou, meu filho, que não.
Thank you. Well played. Okay. Bravo, forte game, Luisa. Good game. Thank you. Thank you. Precisa para descar muito you. Mais. Mas está muito bem. Yeah, yeah. Kryu sukset. Ma mirë, personality, i vjeqe. E tu ka të qënë jam Alex Mëntiri, cool. Njërësht. Danny, are you ready to go? Look at the net. Let's make it a season to remember, bro. Oh, yeah. Two, right? This year is the year people are going to know about the Williams. No more stealth mode. No more stealth mode. Yes, bro. I live in peace. Ah, combat. Don't show up to my show if you've got no energy. Got to show who's coming wrong. Who's about to get to energy. Cristiano Ronaldo. Energy. Qeshu. Këto fort kina meni që vizura se në venë këjti. Qeshu këti kish pia. Këto... Këtë me janë në që lukët? Për në vazhda të më që lukë. Njërë gjim. Dole kësë të putin fillem, të unën fillem të deshme këshirë. Që... Wow... Shokja. Qeshuk, që të fluk edhe që të pipil qeshëm. Left arm axën e tatue. Në e të baj që tatu një lënë. A që mirë është që të për baj që të lullet. E dhe për du... A dhe që këmina... Që të... Këtë vëllet. Shqipë në shqiptonë. Kovë për shqarë kripë. Që shukë hashtag mua për fillet për pëlqenë. Halo? Qëtu, jo pa qëtu për pëlqenë ma shumë. Që këtu shukë të isha. Së pëti. Mërë të është tonë? Këtë bandë të qëkoj së atje. Këtë të famë e të këtë këtë këtë. Po ma shokë. Qëtu? Si ma i që këtë shukë i barë? Qështë të qëtë? Fakt. Qa shokë njërës për customation? Ta këshurë edhe njërë kitë tishë. U, shukë pumat. Kë? Këto? Mirë është tu. Nuk e dija të të me vje këtu me parë, së në e kështu i këmë lej. Jo, këtu veshë në më kështu i këmë. Hajtë, qëtonë. Krata? Qeshu, tashtë një që këtu. Lundën, hajde po fillojmë. Shuk, live, jeta. Chapter 1, episode 4. Shtë
All right, listen up. You've all had your month on the beach. Now it's time to get back to work. We've got this tour of the US coming up against some top quality opposition in the International Club Cup. So I don't want to see anyone phoning it in out there today. Gaffer's made it clear to me that no one's guaranteed a place on this team. It's a new season. So if you want to play, you need to perform every time you step onto that pitch, starting right now. If we're going to challenge for the title, rather than just settling for a place in Europe, we need to hit peak fitness levels for the start of the new season. Understand? Hunter, a word. You're off sunning yourself in Rio over the summer. I took my advice, kept sharp, not too many trips to the buffet, or we're going to have to remind you how to play this game. Qilci për me mërë. Së më qëjtë... Qëjtë, dhe në vëmë, shuk. Edhe... Go to go. Not to get back into... Go to go. I'm feeling good, boss. Raring to go. That's what I like to hear, Hunter. A shuk. Mirë është për me fillu mirë. Të këshime. Shaka në vëmë, ushtrime për vëse një. Here we go, lads. Back in the grindstone. Let's show the gap away, Paisley. Then you're going to be in the late season start. Let's show how I was. Shilkon e ku zhitu të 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 nëhemin se Manchester United e ku mbon Kate, you can bon. If you want to make it, if you want to make it, oh, check show can not lead me to it. I'm Kate Ekipa. That's what you're doing for them. I'm Kate Ekipa. I'm going to pick it. I'm going to do Ekipa, but I'm going to do it. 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 Check show, oof. Lolly. I deposit it. Bravo. Oh, shuk, ne kom trus me bo keshe, kjo e karo kështët. Ku, 5, ma ka e kënut, 5.5 nukëtën e kam. Në moment të në ma keqës, ma keqës s'ko. Bilon që këmë në avgallë që se sa kokejnë. Këta i kam bo njerën matë furtit në duhet. Bravo. Hajde të tash. Bua! Fuck, shukë për pak, ej. Shukë, shukë. Cool. Pak, më rritë në utatë është mirë e kam, për momentin. Në është. Ale, shumë do këtë dërë me nëllë. Se bëjshë pa uzë dhe njërë së mëdë. O, shumë shumë, do rrisën e pas mila për tjerë. Me ekipë kështu me gabu tjirt edhe që unë e gabuj nuk o është tvoj, e, ma kuptojnë? Që me gabu shumë si tvoj, e. Bravo, Lloris. Edhe përshamë më vërë më s'pja lypë, më ma pasu. Më ma pasu, është. Këto këmë më nushu, këmë më mas shumë të më gulla me litorin të jam, kështu që...
kā rūkšķis atkal kā heči. Pasmā špēt. Kur nav? Skanāšu un kur nav štai. Nav štai domāju, šodien ir 50 dot. Fā, mīļa, nē. Kur kurš tiek apie? Upside. Ankšu, kā viņi tur bija upside. Fuck, šeit tu vēl bē? Fuck, šeit tu vēl bē? Fuck, šeit tu vēl bē? Brāva. Šo štu? Če? Ardam. Če? Šauk drāmiškiem, fāk. Puuu! Šauk šikāšu pungāt. Šauk šauk, mēšāk sidnāšanai nav līdz to bērn nav. Fūpēc nepošu, ka mēs ļūt tādā pie nav līdz vidā. Skam kā, štu čia... Piesim tītur labai vidēn, tītur. Šķirnāšu nešanu cefundu par citu vidē. Pāvā. Jā. Šauk, nāstāšu tāšu maļā nešanti šo, da? Jū, šauk, maļā. Šauk, bēsēču kāpļčiķi video, video un tietra bāņi dūn. Video un tietra bāņi, pēc un tietra bāņi, video un tietra. Šauk, šauk, bāņi laik, nesu dāņi mē bāš dū. Mē, fīf, edhe. Čau, čau, satum.